idea. Hedhja e deklaratës së tranzitit dhe hedhja e datave për e tranzitimit të madhër është doganimit, është pjesë pikë dhe si vlerësimin ndërkombëtar. Një proces që bëhet nga dogana, këtë po e bëjmë vetë tani. E bëri ky tani. Mendonim duke që edhe firmën ta bëjmë me diçka kështu me gjëja e re që bëm neve, mbyllëm tranzitën vetë. Mbas mbyllet tranziti gjenerohet numri manifestit dhe me këtë lidhet deklarata e doganimit që po e printojmë tani. Do marrë një numër regjistrimi, ndërkohë do doganieri automatikisht do t'i dalë në sistem, do t'i japë numrin e pranimit, pastaj do printohet. Dhe do vazhdoj shkarkimi i kamionit. Ky dogana dhe në atë moment një fjalë duhet që ne ta mbajmë në kur je autorizuar për atë. Bravo.